Me jeni pa bloka. Këta që më shajnë mu, rrath parë qofin një familjet e veta, edhe këta me komenta, e kupton. Ju që shani, ju shifni një motra, shifni një familje, shifni një robt e juja, kupton. A i keni tamam, ma se ti keni gjithë në rregull, hajde më shani mu, se unë i kam familje tamam, unë as plaka se kam kurv, unë kam pesë vllezër, e kupton, edhe vllezër që kam legena janë çuna të mirë, e kupton, edhe unë jam familje ndershme, e kupton. Ju që shani, shikoni familjen e juaj, nëse i keni në rregull shani, nëse i keni në rregull, nuk ke drejt me më shaj, dhe nëse nuk më sha do ti mu kur ti s'ke familjen tate në rregull, kur ti nuk flet me familjen tate, e kupton. Kaq. Ikni vlla, mos më bë dot negativ ti mu, unë jam pozitiv, kam qenë në DM, e kupton, unë fitoj famën me gallata me historitë e mia. Nuk më bë dot ti mu negativ, më të shajt unë ty, e kupton, ti do të prishësh gojën mu, unë, e kupton. Ec pishe. Pas nesër të 2-3 ditë dalë San Benedetto edhe ta hap live-in, jo si që hap ti, po ta hap unë me San Benedetto, sa të bjeri këtë dush. Bujru. Nuk jam gango interneti, unë as nuk rruj kari fare, edhe në jetë reale, edhe me më rraf të rruj kari, po të paktën gjuja, kupton, pijet somë, se rrifësh, unë s'po them që s'rrifësh, a kupton. Po për muhabet e TikTok, valla nuk ja vlen. Me të prek të familje, po këta që të shajnë, janë VK, mos e rëndësi. Po i ka bishë se unë sa ul vetëm fare, burr, fare karin. Hello, Hi, where you from? I'm from Albania, you? South Africa. You wanna have a match? Ah, South Africa. Yes. Qa tha jo? Qa më futi më jo më, përse qive ro. S'pas ka asnjë live, po vari lesh, po ku më futë, po më dhe, e, pse më rri koka në pime më ja qifsha mote, si ka mundësi jo, la? Pse më rri koka në pime? Stres e qifsha mo, edhe kjo kohë pidh motre, shumë kohë e keqe. Mos o vlla, di, sa oki kam poshtë, nuk i pi dot oki, do vlla. Prit në orë 9, pa më u futa kotën të shije, por vari lesht. A kupton, sa ullat e video në futa. Kam pi shumë duhan, po, por pa edhe koha, është shumë kohë, mu, kur është koha vrancim, më kap koka, kupton, bicikleti, më i shi motrën. Me rob shtëpie. Ngrene i viset pusho. Mi e ke ti robi me rob shtëpie se kur pisha mallë dak vdekt familja nuk as i lloj smunje, por a di sa raket isha plak. Kur pisha mall, sa lash malli nuk harosa. Do ndroj edhe këtë telefonin, se më ka qa kari dhe ky telefoni e burrë. Ato ti më duket sikur kam në Samsung. Me rob shtëpie. Do ja filloj malli dhe i qi motrë du pi rrypa trasha, vype, vype, vype. Qia nonën byth. Ja do futëm pastaj me Grecën, bëjmë një lojë me dënim. Qia ro, po kur të plak në në më plak, qia ro pith. Pse na shane me Samsung, po s'shaja vlla, unë s'kam pas njerëz, unë s'kam pas qef Samsungu historikisht, a kupton? Malli qi nonën vdes nga zemra. Ja, marr burrë ke pati këta. O vlla, unë s'e me të prua, kupton, me pin në një herë, i herë në 2-3 ditë, i herë në 4 ditë, a kupton, për qef, i herë në javë. Pa tele ky telefoni ma çau karin, ma disa më ka lodh ky telefoni apo jo, më rob shtëpie. Për zotin. A disa raket isha mrena atje pa telefon, në burg. Disa rakete isha më rob shtëpie. Edhe hasha, pisha 3 herë në ditë, kurse këtu s'pa hajt dot burr, vari kar nuk më hahet. Se ja çohem mas dite për shembull, ja fusi dush, çohem mas dite haj, e kupton haj herë, s'haj mo vari kari. E kupton. O vlla, njerëzit kur të kanë inat ça nuk shpikin, a kupton vllai? Unë nuk e di ajo ka ndodhur ndonjëherë, po njerëzit kur të kanë inat vlla ça nuk shpikin, ai na qortë, tash s'do të më besu burr. Ai inat nga mllefi, ça nuk nxjerrin nga goja, flasin kardhiqe, gjona që s'duan me fol, a kupton, janë. E kupton ti kush më sha mu, kepja me farin, e kupton ti? Qia ro, pidh. Ik më vlla, mon, ik e më në hapni shumë muhabete, do i bëj blok kush i përmen ata dy këtu, blok e keni. Ik, ik na lëni rahat në hallet tona, amon. Na lëni rahat se kam 100 hallet e mia, se s'kam nerva mu morë me asnjë tash. Na lëni rahat, doni me ne të rrini tamam si njerëz, doni me ne të dilni për jashtë, hajde, mos rrini të na bë këtu tër tër tër. A le të shajnë më Milano, bu të shajnë sa të shajnë, e kupton, kur s'ja rras kari nuk shajnë më, e kupton. Hajde ikim, thotë se s'po na rras karin që iku, më mirë. A se të dalim, po, së mërzis. Ty të rujtë Zoti që mbajte Grecën, po dhe Greca mos bëj gabim futet me atë. Jo, ti Milan, unë i thash Grecës më rëfshi, i thash po futem me atë, unë bëj bllok automatikisht me mu mos më ketë mo shoke i fare, as mos ma përmeni mo emrin. Po fut live mo me atë. Jo, me mu s'ka mo punë, s'ka shanse. Ja thash unë. Ik, vlla. O kusho, merr atë stekën e më na gjy lule këtu, i ke merr atë stekën atje, merr dhe atë kostumin e. Sheiku kryet si shati. Kështu e kam kokën unë pa blok, që ti bëj kokës, unë ndryshoj kokën për ty tani, si i qive motrën, po kështu na ka bo Zoti më bish. Ty të ka bo ndryshe, mu ka bo ndryshe. Se shi të kërkojmë llogari Zotit se si na ka bo. Se llogari Zotit si kërkon do të bish. O patriot je tjetër nivel, ti vazhdo kështu si që je. Respekt, respekt o patriot, respekt, e t'rujt Zoti. Po qenë këto syzet që të qova i veke 24-7. Po normale, po këto që janë këto. Καλά. Θα παίξετε τετράδα. Έφυγαν όλοι. What the fuck? Po pse i këta pi dhe ropsha më të? E, o moderator! Moderator, hiqi këta që përmenin ato, a kupton, hiqi këta. Po e më, respekte, vlla, respekte. Hiqi këta që shajnë, që përmenin shu, hiqi gjithë, moderator, rri gati, vlla, vetëm pastroj këta, vetëm negativat, i pastroj këta, se nuk ecën përpara me negativa. Pastroj se unë s'du mu bo negativ si puna këtyne. O kusho, arrifi çik të sabin, po e pranoj. O kusho, po këta janë syze më e beke, po. Ne të regoj histori. Po pse se prano kjo sabin, apo si pidhi bukur kjo, se prano. Ika, ika, jam të dalë, të futëm pastaj. Ika se nuk më rrihet as live mo më rështi, më dhem koka, alla, disa stres, a disa, edhe TikToku më është bajat fare, mo ja qifsha motrën. Po. Nuk më rrihet më fare, alla, dhe ika ta mbyll fare këtë TikTokun, dheq dorë, se jam stresu, ja qifsha motrën. A kupton, më dhem koka, bur, se sa hyn në aplikacion direkt, kështu. Më stresoj, bur. Ma e men kur qim ato dy motrat ke hoteli. Po, më burr. Hajde edhe ca ditë do jesh elektron i lirë, do hiqet stresi. Tamam do jem elektron i lirë, dal. Ti prej TikTokut po ham buk, po uzër, po. Tani po, valla, tani po, o nuk ke drejt. A, këta uzërat më rëshit. Si ka bo ky TikToku më për mu fut me pasaport, valla. E kupton, me pasaport. Po këta prapë futën me pasaport shtëpisë, po këta kalamoj që shajnë, mari ka. Ika, ika, jam të dal, ika, ju rujt Zoti ju pozitivave. Shifna.